Kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali u takua me të ngarkuarën me punë të ambasadës së Shteteve të Bashkuara Nancy Van Horn. Van Horn e uroi kryetaren Spiropali me rastin e zgjedhjes kryetare e kuvendit dhe shprehu gatishmërinë për vazhdimin e bashkëpunimit të suksesshëm midis kuvendit dhe ambasadës së SBA për mbështetjen e zhvillimit, demokratizimit, konsolidimit të institucioneve dhe integrimit euroatlantik të Shqipërisë. Kryetaria Spiropali uroi të ngarkuarën me punë Van Horn për misionin e saj në Shqipëri dhe e njohu me disa nga prioritetet e punës së kuvendit dhe sesionit të ri parlamentar. Spiropali nënvizoi se në detyrën e kryetares së kuvendit do të udhëhiqet nga kushtetuta, ligjet, përpjekjet maksimale për konsensus, racionalitet, konstruktivitet dhe transparencë, duke bashkëpunuar ngushtë me të gjitha grupet parlamentare dhe opozitën.